shëndetje dhe mirë se erdhët në videon e radhës. Siç e keni parë dhe nga titulli i videos, video e sotme do të jetë 5 mënyra se si të kopjojmë në provim, në shkollë, në jetë, ku të doni. Disclaimer, këto 5 mënyra janë thjesht fan, janë thjesht eksperiencia ime në shkollë dhe kush nuk kopjon? Tell me one person who never cheated on their exams. Like, are you normal? Gjithashtu, këtyre 5 mënyrave du vendos një notë nga 1-shi deri tek nga 0-ja deri tek 10-ta. Një backstory, kam bërë klas nga klasa, dhe më thënë, nga kopshtit deri në klas, në vitin e parë, kam qënë në Shqipëri, pastaj kam ardhur në Francë, kam bërë prapë klasën e 9-të, dhe tani jam në vit të 3-të, të gjimnazit, vit të fundit, kështu që më shumë këto taktikat po bazon më shumë këtu, po edhe në Shqipëri. Po këtu në Shqipëri nuk kam qenë një kopjuese shumë e mirë. Këtu jam bërë profesioniste. Dhe let's go. Taktika e parë që unë kam përdorur për të kopjuar dhe që nuk është e kam përdorur në Shqipëri dhe këtu në fillimet e mia, ka qënë të kopjosh tek shoku shoqja. Gjithë me ty, dhe këtë taktik unë e vlerësoj me një njësh ose minus një, sepse arsye e parë është sepse ti je duke kopjuar tek tjetëri, arë ti po i merë mundin ajtë ti personit tjetër dhe po e ven rrezik testimin personit që po kopjon. Kështu që nuk më duket një kopje një mënyrë shumë e mirë të kopjosh, sepse thjesht i merr mundin tjetrit, si thon. Dhe shumicën e rasteve you get caught. So më mirë mos ta provosh fare. E dyta që për mua funksionon dhe e bëj dhe do vazhdoj ta bëj gjithmonë është të më thënë të gjithë informacionin që të duhet e shkruan në krah. Profesori zyshe nuk është, thjesht ke të bësh këtë dhe op. It's simple. Këtë taktik kopimi e vlerësoj me 7.5 nga 10, 7.5. Mënyra tjetër të kopjuar dhe kam përdorur, as ka një asnjë javë që kam përdorur. Mënyra tjetër është të merr një letër të vogël, të shkruani gjithë informacionin dhe e vendos tek kuleta. Kjo është kuleta ime dhe unë thjesht e vendos këtu, kuleta rrinë kështu normalisht, dhe është këtu dhe vendos si skeqë. Edhe mund të lecoj dhe kur vjen në ndikur, për si kur kërkoj diqka dhe fuz. Dhe këtë metodë unë e vlerësojmë i 9, 9 ka 10, 9 sepse edhe mund të kapesh, në qofë se nuk e i zoti. Nuk e je shumë i dukshëm edhe mund të kapesh duke kopjuar. Kështu që i vendos një 9, mua ka funksionuar në gjithmonë. Mënyra tjetër e kopimit, dhe kjo mënyrë është thjesht super, mund t'i vendosja notën 10, por në një të kohë, no, është t'i shkruash informacionin. Përsëri në një letër dhe unë t'i ngjitesh këto. Okej, unë i kam pak të vogla, po ke dhe nga të të mdhaja, të thua një informacionin, por të highlighter sa të më të mdhej kemë shumë vend, dhe e ngjyros letrën me ngjyrën highlighterit, gjithë, dhe e ngjitë, dhe e ke e vendosë të banka, dhe kur donë, e ke thjesht të bësh të dhe e kësen prapë. Gjë që është shumë praktike dhe kur të mbarosh, thjesht e heqë dhe vendos tjetër. Vendos një notë 9 nga 10, se kjo është thjesht super. Mënyra tjetër e kopimit, perfekte për të kopjuar, shkon për të gjitha ta njerës që jetojnë jashtë shtetit. Mënyra më e mirë është e shkruan informacionin në bankë, në duar, në fletore, në gonë, këtë duash, e shkruan në shqip. Dhe ti ke thjesht për ta përkthyer. Në këta e kam përdorë shumë herë, dhe një herë më ka kapur zysha, ishte letër, ishte tek kuleta ime, dhe më tha që është kjo, dhe më thënë kujtoj se ishte kopje, edhe pse ishte kopje, e mori letrën, e pa nuk kuptoj gjë, e futi brend.
Kështu që për mua funksionoi shumë mirë, kjo është edhe shumë funny. Kjo është edhe shumë fani. E kjo ishte një nga mënyrat më të mira për të gjitha ata që jetojnë jashtë. Që kësaj mund t'i vendos 9.5, nuk i vendos 10, sepse ke gjithmonë rastin të kapesh. Shumë e shumë në qofë se zyshat përshojnë ta një vidjan time. Besë dhe që të ju ndimoje, ose ndoshta i dinit gjitha këto taktika, unë thjesht shpërndava taktikat e mia. Kjo nuk do të thotë që ju nuk do të mësoni për testimet e gjitha to. Por thjesht në ndonjë rast kur nuk keni dëshirë, nuk gjeni motivimin, ose thjesht nuk mësoni ndonjëherë në testime, keni një taktikë dhe nuk është totalisht kopje e gatshme. Do kishe bërë gjithsesi mundin që t'i shkruaj, të hapje librin të, ose fletoren, të gjej informacion. Që mund ti mendon që të të vjen në testim dhe i shkruash, kështu që fundja fundit nuk mund të quhet totalisht kopje. Kjo ishte dhe videoja për sot, simple, fast, dhe shpresoj të këtë dalë mirë, shpresoj që këtë ndihmuar, që këtë dhe në disa idin, që pëse nuk i dinin, që ose i dinit, më thoni poshtë në komente cilën nga këto taktika, mënyra, punojnë më mirë për ju, dhe më thoni qëfar video shtë tjera do një që të shikoni në YouTube-in tim. Dhe thank you so much. Mwah, mwah, mwah. See you next time.